Po tre partina ka Shqipëria, Luli Rama, LSI-ja, Rama të thotë Luli ik, Rama thotë se nuk ka frike, e po do të vi 30 qershori, Rama flamurin e mori, do të vi 30 qershori, Rama flamurin e mori. O Luli ti mos u mërzit, se do vi dhe ajo ditë. O Luli mos u mërzit, se do vi dhe ajo ditë. Unë do ikin dhe do shkoje, Shqipëri kur ta bashkoje. Unë do iki dhe do shkoje, Shqipëri kur ta bashkoje. O dhe moni me ulërime, me ke zënë ti vendin time, dhe moni me ulërime, me ke zënë ti vendin time. O ngrihet Rama moj me ngadale, ti moni moj je në halle. Ngrihet Rama me ngadale, moni moj ti je në halle. O moj moni, unë kam një plan, kam një plan të bëjmë mbret, të ngelem unë për jetë, kam një plan të bëjmë mbret, të ngelem unë për jetë. Unë do ikin dhe do shkojë Shqipëri kur të bashkojë, Kosovë dhe Maqedoni, dhe në fund të Çamërinë.